Alba, edhe unë jap drejt, se kur të thot një mashkull, si linjë, E di. Nalu, e ti 15 herë. Po më shante ndërkohë që më thoshte nalu. Po të kallzova. E bën replay, po të kallzoj drejt, mu konë Kim Kardashianin me pas gru, kisha thonë atë bëj bëthë, se të ujnë me dëru. I shkreti sa më toleron. Po, shumë toleron. Edhe një sen më pëlqej çka tha, tha. Unë e pyta, thash, kallzo drejt, thash. Thash, pse, thash, kur ju afrohet dikush, jo, tha, te ti mos e kam. Tha të betë. Sa super, shyqyr u qartësu si muhabet për zotin. Te ti, tha, mas shumë të kam pas, te ti, tha, mos e kam. Shyqyr. Po që të ujë. Shyqyr, o jo, zoti ma, pas ka ditë bardha. E pyta, thash, ku po jam unë me ta njena, se po, jo, betom, tha, në zot, tha, jo. Te ti e kam pas, tha, mas shumë ti, po mos e kam. Tha, kam kuptu se ti nuk i të ma dosh të keqe. Thash, o burrë, sa vjet i ki, thash ti tre. Unë thash, pak kam ma provoj një jetë ma shumë për çdo sene, thash, unë ta vlerësoj ata shka ki, po thash, fund ditës, ti vjen, thash, për një familje me zemër, thash, te lypa pet fund ditës zemër. Buke, kripe, dashni. Po që kjo, thash, me playboy, thash, të kombinon se ta rrejnë këtë shpine. Tash, tash, kur unë dil që në atë botën teme, po. Këtë Zvicra, mu më hava, më thoj, këtë qysho, mu që me meneti me tonë këto femra të bukra. Por fund ditës, unë si kam zgjedh ato, po kam zgjedh tjetër sen. Okej. Njajtë po tham ty, veç që se ti dush një këshill prej me, ai të vlerëson ty shumë, të këshet si diamant, por ti duhet me ndryshu do sene. Sidomos për hatër tina. Po çfarë do se, unë e di që ndonjëherë të proj që e jo, kundërshtoj. Jo, ai fol sot me ty, se ko qef me fol, a tha se kam qef me fol, kam qef me fol. Po. Se kam qef edhe unë t'i them një disa gjëra. Po, ama qofse ai t'i jep ty do këshilla, ti thuj, të kërkoj, mëson një me bo dhe kërkoj falje. Unë ja prano, e disa e kam thuj një problem. Po ti kallzoj, thuj, e kam një problem se ma ka kallzuar edhe Ludo, e kam kuptu kur po kërcen në fazën egos po muj me pas kontrollën vetë. E din ai që kur kërcen këtë fazën. A edhe ma tha një fjalë të mirë, ma tha edhe një fjalë të mirë. Çfarë? Tha, betohem Ludo, tha, në shumë debate, tha, kam pas qef ajo me hinë debate, tha, nuk jam konë kunë, nëse thash, pse penal? Po. Tha, shumë një gabim. Tha, unë e di që shkon funksionon. Tha, unë kam qef ajo me hinë. Po, tha, kur është shumë, tha, kam qef me nalë, nuk nalet. E që e tha, po, Kjo Alba, po. Që po vepron kështu mrenda, po. Në mënyrë të shfrenume, në aspektin, Alba në çdo aspekt original. Pardon, kur kush nuk pe prek atë pjesë. Qa tho? Vjen si rezultat i debalansit emocional. Po, bre, më ka marrë shumë malli për atë njeri edhe kur më shan para tjerave, unë eksplodoj. Qa ashtu, po ngom. A është ashtu, Alba? Ngom. Ai e ka pas qëre, ai e ka pas një problem edhe ta kanë vërtetu edhe krejt edhe pa fol mi real. Ai mu më ka këshyr edhe ty krejt ndryshe qysh ku e ka po këtu live. Edhe për me kuptu ti qëta se të kam thonë ne, babat tona, familja tona, Astriti e këshyr Arditin ndryshe si ky mendon. Po. Thot, pse u qartë? Shka po ndodhë këtu? Shka ndodhi, po. Se se di 24-7 si është këtu. Ai ka mendu, me të tina se unë e ti, ma tash ti jashtë, kena me pas, e shka mos... Si u pale që do bëj? Po, e tash... I shkreti. Djema ka vërtetu edhe pyetjen ku i thash sot, thash kallzëm drejt. Thash, pse thash ku ju afrojsha unë Albës, kishi dy që... Be, bani, tha në fillim, po tash i tha 100% ta ki besimin tonë se t'kam pas për njeri. Uuuu, shyqyr për zotin, që t'jemi rahat bëjmë debat, po, muhabet, se s'dua ta bëj, mos të mendoj sikur me tendencë po ja bëj. Thash, nashta une, nashta une, thash, ku kam marrë në fillim, e kam po, thash, kapacitetin e saj, nëse se t'ja hup, thash, kërkushi, po. E kam këshyrë në favor temin, por besoj se të dytë kena profitu shtu, jo veç une. Po pra, gjithmonë është e dy anshme po, kur bën plane. Edhe ja kallzova këta me qëllim, thash, a qenë më në të një biznes? Kjo shumë ke interesant, tha po. Thash, qoftë unë i kam qëllimet e këshia ti të mira. Thash, maje men, ti mas më të kemë profitu, unë kam ungul. Se ty, unë i pas na pas qëllimet e këshia, po. Ti ki pas të mira. Dhe Zoti e nxjerr në dritë të mirin, jo të keqin. Bravo, edhe Amo, tash kur të fol me ta, por qafe mirë, mas 2-3 orë dhe kërkoj falje. Mësov, thuj, qitë pjesë, thuj të betona në Zot du për me përmesu se, jo ti, po thoj, vetë vetën që jam të besu po, se që pikërisht ta fjalë dua t'ja them sot. Unë do i flas disa fjalë për atë, e qysh o mundshme, atij, për kapacitetin e atij. Po, e qysh. Sa im duket sikur ka harru këtu kapacitetin që ka. Ka kapacitet shumë të madh. Jo, jo ta shaj ta ofendoj. Që mos me pasë kapacitet, ej, oj, oj mësuse. Mos me pasë kapacitet se kish bën prime me dolgjë. A i kish mujt para? Jo, bre. Jo, bre, pa i kish mujt para prime. Qysh? Pa shihet sa lojtar. Mama se do ja përkthej sikur për hakmarrje, pa ai vetëm hakmarrës jo. Nuk është. Thuja, jo. Ja, s'jam të shumë me ty. Thuja, s'jam me ty. Thuja, që ato që ka ndjenja, ato, po. Çka ndjen. Çka ndjej. Mos fol, që vetë, troç pipi muhabetit. Me te nuk duhesh me fol për asnjë moment formalisht. Çka i me fol, do me thonë, në po. aspektin e ndjesisë. Amo, ku e kuptoj unë ata, edhe jam plotësisht... Po edhe për atë, kur flas për kapacitetin e tij, për vlerat e tij, ndjesia ime për vlerat e tij. Pa marrë parasysh, a e di jo si i ke thonë, Amo ja... mos u bëj tepër, i ke Amo, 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 një sen jam anën të limit, qoftë se ti në prezent limit, por lo, e, gjuhesh femna, por rast limit, a ja pet e nin vetën ofendos, e nin vetën shumë rënë. E di, s'duhet para mashkullit. Jo, atë për shka ndodhë këtu, se ma ka përmenë sot. Po. Jo, jo vlerat, se ai pe nin vetën si fajtor. Po. Ai pe, pe, se që ata tha kam dosh me, me dhonë fund dolgjës, mm -hmm. me kallzu se, ej, që se ndodhin këto sene, mos më hajdi mu, ti na kishti e ti s'më kishti. Pi soti ti në rrugë tonë, në rrugë teme. Pse do që e ka akuzu ato si kur po jo, i bjen, se ky po nervozot, ky po gjushti Benitës, po. ky po mendon se ti të pulo me ta me Benitën për ta. Kur po gjush dolçës për ta, dhe në ma kjo ka ka ra knockout. Tash me ardhur në këtu, më pulo krejt për mu, atë në malë unë një vetën keq. Po. Erdzon poshtë. Ti të erdzo poshtë. Ti ki drejt më ju gjujt, unë të thash, unë jam pro me të provoku, po, po dikur është në teprume, e shka boni Hygi, dje nuk o korrekt. As Hygi, as Benita, as Eliona. Po, se, a të qa? Të treja. O lodhë kja. Me ty e këta, janë lodhë dhe gjinja. Po. Tashti, në rregull. Po vazhdojna. Ti duhet me m'ngu mu, mi kërku falje, me që... Ndjesitë e mia falje, po, po, mi përmesu, edhe mi thonë, betohem, ka mu mendu që ose hin këta në rast tonin, mm ka me mendu veç mu hike dhe me, mos, mos mi mi dhonë shumë rëndësi. Ose me qëndru me vetëbesim. Vetëbesim. A ky ka qef ti m'ju gjujt lojtarëve? Ky ka qef. Se e pyeta unë, tha po, tha po që kjo tha Alba. Tha nuk kam qef kjo mi debat. Tha pse të pengon thash mi debat? O jo, ludo, tha po po ka përcen në atë fazë, tha dje tha munojsha me nal, tha çmosin ma tha mu. Po nuk i thash mos, vetëm i thash po i përkrah ato që po të shajnë, po para meje. Edhe qërë mashkulli ku të ty qatë moment si mashtros, është momenti se e, e, është, e ka me nati. Mashtruse, më tha para tjera. Po nuk thot me, me qëllim të keq. Nuk të thot. Por që ta thash, tash do me folë me ty një 2-3 orë edhe këshër, edhe tha. Po edhe kjo pjesa, mëre, shko njëri ju a bon qefin tjerave, pastaj kujtohet të unë, ju them, or ti, jo, ti po më trajton ja. se më fut me një thes me tjerat? Krejt formalisht. Edhe, bravo. Si gjithë formalisht. Krejt me kuptu. Psikolog, kjo letar. Kjo është letar. Kjo e shfrytëzon. Ama kur shkon ju a bon qefin tjerave, pastaj vjen unë them, lutem se unë nuk jam me një thes me tjerat. Okej, ti hajde. Hajde tash paramendoje, ky me ty sot po lidhka. Bashkë. Tash për shembull, për shembull, për shembull, po gom, po gom. Jo, ja ngolni vetvetes thikën. Po. Pse? Gom. Mendimi jem. Po, unë atë nuk mund të lidhem direkte me atë, sa i duhet ma dëshmoj njëherë mua. Qa është, bravo. Qofse sot, sot jo lidhi, sot për shembull. Jo veç ka e ngolni thikën sa teni në reality show, kur je i lidht, je 500 herë ma shumë i fokus njerëzve. Do më thonë fokusi njerëzve ma shumë atë kontrol. Çdo gabim ju i gjykohet. Çdo pse ju do Alba, pse i shkoj Alba, pse tash ti dogje, pse do më thonë, me m'ngu ju mu, e kisha lanë një herë, sikur se thati, dal ka dale, edhe normal, ama... Unë e di si do bëj me limin këtu, si në jetën reale. Do me thonë, ai kur të ma dëshmoj që është fokusu te unë, atëherë unë i jap afrimitet më të lartë atij. Ama pa e dëshmuar ai që është fokusu te unë, unë nuk mund të jap afrimitetin tim. Qashtu. Edhe, Apo jo Ludo, po, nuk mundem unë po. si femër afrimitetin tim, kurse ai nuk ma dëshmon, apo jo diti. Dal ka dal, po. Nuk mund unë të shkoj ta jo, jo. puth atë jo. tri shtrima, Ama nejse, për qafe ne, për qafe se të ka marrë malli. Vdes pra për qafim, ama po. në rast se ndjen ai, mbrëm kur ishim këtu në ora 2-3 të natës, u afru që të më japë kështu për qafim si gjys, i thash, jo gjys për fat qafim, se unë s'jam shoqe për ty. A për shartit. Po tamam për qafoje. Po merre ne gjysën edhe për gjysën se po atë e madhe, E ki vlla egon katastrofë. Po jo ego, po, po nuk dua unë thjesht jem shoqe për atë. Si je shoqe, po qështu ja nis dal ka dale, sa dhe se ka guximin tash. Edhe nuk je shoqe për te. Ej, edhe diçka më pëlqen çka tha. Po? Finale. A do me ngu? Po. Që ti 500 euro. Si? Që të mi 500 euro, do me ta kallzu dhe shta. Çfarë? Se më ka thonë diçka shumë interesant. Okej, ti jap unë 500 euro kur dalim, jo, sinqerisht e jo, kam, ta jap besën para kamerave. Jo, ma kur, go, go. Unë e pyeta që të pyetje më të thash pse tash kur unë afrohna Dolxhës nuk xhelozon. Nuk gjen. Thash pse ti jo, thash pse te Alba. Bro tha me të kallzu drejt tha. Shtu tha. Pasha zotin. Si kështu. Diti, Lud. ka zemër. E di, mre, e di, po s'e di pse s'e shfaqte. Amo më ka pëlqy, tha, se vetë vërtet e tha të e kam po, se unë e pyta për te shtrati ku jeshmi tu pastru dje. Tha të betohem jo, mo, tha, po e kam pas. Si te shtrati kur po pastronim? Unë ku po pastro, po zëtome, unë tu pastru, ti ishe anë. Ti, Benita, Labi. Jo, veç unë e ti jeshmi të të folë me mua, e veki non stop. A, po që qaja, edhe që vinte non stop me na pa. Unë e po. pyta, edhe ma bane, tha, te kjo tha s'di për shka, tha, shto, ka, shto, tha. A, mo, të luta, mos i shfrytëzo tash ti këto, se anë shka të Jo, nuk ja përmend, unë do e li kur të ma shpë... Ua, sa lumë të ndje. Një sen po ta tham, mhm. Mësohet qëta se me të vërtet nuk e duron asnjë burrë një gru që ashtu se marrë balla. Ore, në shpi nuk bëj kështu, po këtu s'kemi që t'i bëj që jemi gjithë përzier. Edhe o Ludo, tani edhe ti, unë e kuptoj, do mundohem ta përmisoj, edhe do e bëj. Jo do mundohem, po jo do e bëj. Jo se ti për një fajtor, ti s'pe kupton, ta. Po, ti ki drejt me debatu me gjithë, ai ka qef. Po. Po, ai Kur po o rasti me ta bashk, edhe tash për shembull në kuadër, kuadër të lojës që shke dje, unë e kuptoj Shalimin dje. Po, po të kallzoj drejt. Se kena fol, dje kena fol bukur gatë sot edhe po më afron e po më kallzon krejt. Ore, mua e di çfarë më vjen diçka. Çfarë më do, mos i kallzoj. Mos shko tash ti mirë gjuhë. Jo, jo, jo. Jo, jo. Okej, mua e di çfarë më vjen tani kështu. Se ai ka shumë kapacitet, është super njeri, është po. super familjar, është super intelekt. Ja lojtar i fortë. Edhe, edhe, më beso diçka. Është super analist. Analizat që i bën ai janë gjitha një me një. Dhe ti ku vjen inat? O vlla, o po, shqipe dua t'i them. Të do marrë rrëfime, po i trokas, po s'po nxjerr zë, s'e di pse. Edhe jam shqetësu pak a është mirë a s'është mirë, se s'po nxjerr zë. Mu vish ma, qëto fjallë, ta kam qef edhe me alë me punë 2-3 orë. Është super intelekt, Shumë. super analist. Edhe kur bëri atë budallikun dje me veshjet e Dolçes, m'erdhi aq shumë inat se tjerët po qeshnin, po për ta tallë. Qaty jam me ti? Aty mu m'erdhi inat se tjerët po qeshnin për ta tallë dhe ai po qeshte ha. Qaty jam me ti? E thash, o ti ke kapacitet. Ama Alba, na njerëzi për jena na bojnë gabim edhe kjo s'o Mr. Perfekti. Unë të thash. Unë kam qejf ta shoh atë intelektin dhe analistin te ai që jo gjithë e din. E di unë, e di familja e vet, e di shoqëria e vet e afërt. Edhe jam e sigurt që edhe familja vet don ta shohin këtë gjë. Dolce, Dolce, knockout. Dolce, kjo e kish pas buqë, Dolce e kish pas thonë sot, qashtu, si mënyrën që ma ki bo ti, unë nuk e kam meritu. Unë, unë i këtine, thash, në ashta unë konë karma son me, me ulë njerë për tokë, se kjo ka kujtu se... Pa jo dhe Edi t'ja bëri. Edi e meritonte? Po. Që Edi super djalosh. Po, Sa besnik i ka qëndru Dolçes. Po, ka i ke Edhe kur s'ishte po, Dolçja. Ndërkohë Dolçja me tjetrin tu kërcy në Itali. Po? Po, do t'jap, sa të ma sjellin xhupin. Kë xhup? Atë të bardhi, se më ngeli te dhoma surprizave, e din kur e kishim make-upin? Edhe aty në xhepi kam cigaret e mia. Pavarësisht. Për zotin t'i jap, sa të ma sjellin xhupin. Do m'i japësh se jam shumë rëndë. Për zotin t'i jap. Sa të ma sjellin po xhupin, jam e sigurt nesër ma japin. Okej. T'ja zi. Edhe tha që ndjen këtu. Po për zotin. U, t'ja zi. Shtu tha, ku ti Te ti tha kam pas mas shumë të te tjerë tha jo, te ti. Thash pse bre burrë, tha se krejt ndryshe tha duket jashtë, kjo më çudit. Krejt ndryshe duket jashtë. Është keqkuptu, unë jam fajtore për këtë. Se është keqkuptu po. shprehja e iku stiqi erdhi stiki që përdora ironi me banorët. A diçka do tash më, ja, gabimin më të madh se ki bo ti edhe mësoj çto. Mësoj gabimet. Gabimin më të madh se ki bo. Mos e ngo shumë këto me motë. Jo, ky s'gënjen. Jo, s'kam gënjë, se unë ja kallzova kisha din kjo. S'është ky si Labi që edhe i gjellë. Jo, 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 ai mund punë.